quítame el control y fríme siente madre y todo fríme siente sata tua fríme siente busma espirti fríme siente mer control y fríme siente madre y todo. Pai, që për të ishtë të kuptimi ti mbretëro te kumësot kanë forës kur vetë unë jam i dobë ty të kam ikë për kratë të kam gjithmonë ti e pai që për të qdo kuptimi ti mbretëro te kunësot me shenjë të sa të du shenjë të mbush ma shpirti fri me shenjë të merë kontroli fri me shenjë të ma drejto kanë forës kur vetë unë jam i dobët ty të kam ikë për kratë të kam gjithmonë ty e paj që për të çdo kuptimi ti mbretëro te kumësot kanë forës kur vetë unë jam i dobët ty të kam ikë për kratë të kam gjithmonë ty e paj që për të çdo kuptimi te kun mirë mbrëma të bekuar, si jini, si kaluat sot, a u çlodhët si ditë pushimi. Vetëm në portën tënde, o Zot. Dua të rinovorin tënde, o Zot. Dua të rinë në prezencën tënde, o Zot. Kemi nevoj për prezencën tënde, o Zot. Ne kemi nevoj për ty, o Zot. Nuk dua të rinë vetëm në portën, Zot. Dua të rri vetëm në portën tënde, o Zot. Dua të rri në oborin tënde, o Zot. Dua të rri në prezencën tënde, o Zot. Ti e vetëm gjithë shka për mua, o Zot. Ti e gjithë shka për ne, o Zot. Vetëm të këti gjej paqen e vërtet, o Zot.
vetëm të ty gjej dashuri, o Zot. Vetëm në ty, o Zot. Vetëm në ty gjejmë ngrohtësi, o Zot. Vetëm në ty gjejmë paqe, o Zot. Gjithçka vetëm në ty e gjejmë, o Zot. Dua të rrinë oborrin tënd, o Zot. Në prezencën tënde dua të rri, o Zot. Kam nevojë për prezencën tënde, o Zot. Se vetëm ti e gjithçka për mua, o Zot. Vetëm tek ti gjej paqen e vërtetë, o Zot. Vetëm ti e gjithçka për mua, o Zot. Vetëm tek ti gjej paqen e vërtetë, o Zot. Bekim që dërt mbi mua, do t'a kthej në lavdërim. Erësira më rrethon, po të them. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar qoftë ai. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar i madhrishmi e. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar qoftë ai.
qoftem mrej Zotit thon, muar i madhrish mi emër. Përve ti merë, ti e përve ti merë, ka zemra do të themë, e kuar qoftem mri. Qoftë emri Zotit ton, bekuar qoftë ai. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar i madhrish mi emër. Qoftë emri Zotit ton, bekuar qoftë ai. Bekuar qoftë emri Zotit ton, bekuar i madhrish mi emër. Nuk e di a kini komentuar të dashur, por mua nuk lexoj asnjë koment nuk më vjen. Bekime pa fund. Shpresoj të kini kaluar një ditë të bukur. Ju uroj një mbrëmje të qetë bashkë me familjet tuaja. Zoti ju bekoft në çdo drejtim të jetës tuaj. Ti Zoti u bëf në jetën tuaj edhe në familjen tuaj. Shurisë le gjithë shka.
ty, ja ku jam për ule, ja ku jam them ti, e Zotim. Tësisht i bukur, plotësisht i denje, tësisht i mrekullueshëm. Jam ta dhuroj ty, ja ku jam për ulem, ja ku jam je Zotim. Plotësisht i bukur, plotësisht i denje, plotësisht i mrekullueshëm. Faleminderit Zot që ti more fajin tonë në kryq o Zot. Falenderojmë nga zemra o Zot. Faleminderit Zot që more fajin tonë në kryq o Zot. Plotësisht i bukur, o Zot, je plotësisht i denjë, o Zot, je plotësisht i mrekullueshëm, o Zot. Aty unë që je në qellë, u shenjë të roftë e emri ytë, artë të mbretëria jote, u beftë të vullneti ytë si në qiell ashtu dhe në tokë, bukën tonë të përdiqme na i jep në sot, na i falë fajet tonë ashtu si ne ja u fali fajtorve tanë, dhe mos na lejo të bijem në tundim, por na qliro nga i ligu, sepse jotja është mbretëria, fuqia e lavdia, për jetë, amen. Të falenderoj, o Zot, për këtë ditë, të falenderoj, o Zot, falenderoj, o Zot, për besnikërinë tënde. Falenderoj, o Zot, për mëshirën tënde. Falenderoj, o Zot, që ti vdiqe në kryq për mëkatet tona. Falenderoj, o Zot, për gjithçka ke bërë, po bën dhe do bësh për ne dhe për familje tona. Haleluja, Jezus, ti je mrekullueshëm, o Zot. Ti je i denjë për të luftuar, o Zot. Mirësia jote zgjat për jetë, o Zot. Të lutem, Shpirti i Shenjtë, u dhëhiqe ti këtë kohë, o Zot. Na bëj ta kuptojmë fjalën tënde, o Zot, ashtu siç ti do. Na jep vizione të re, o Zot. Na bëj ta kuptojmë fjalën tënde të gjallë, o Zot. Ne jemi të dobët, o Zot, pa ndihmën tënde. Ne kemi nevojë për ty, o Zot. Eja Shpirti Shenjtë dhe mu dhëhiq. Eja Shpirti Shenjtë dhe fol ti nëpërmjet gojës time. Eja Shpirti Shenjtë, merre ti në kontroll këtë orë për leximin e Biblës. Na bëj ta kuptojmë, o Zot, ashtu siç ti do. Amen, në emër të Jezusit. Bekime, motër Donika. Bekime pa fund, motra dhe vlezër.
Ju uroj një mbrëmje të qetë edhe të bukur në prezencën e Zotit. Si kaluat sot? A u çlodhët? Bekime pa fund për ju dhe për familje tuaja. Vullneti i Zotit u bëf në jetët tuaja dhe në familjarëve tuaj. Të bekuar nga letra e dytë e apostullit Paul drejtuar Korincave, dje kishim 11-ën, jo, kishim 12-ën, kapitullin 12, dhe sot kemi kapitullin 13, dhe mbaron. Përshëndetje, motra Adelina. Si e motre dashur, si kalove sot? Ju dua me dashurin e Krishtit, por Zoti ju do akoma më shumë. Zoti u gëzoftë zemra tuaja, Zoti u plotësoftë çdo dëshirë. Zoti mos ja u lëshoftë kur dorën, Zoti mos ja u fsheftë kur fytyrën. Zoti u bekoftë në të gjitha drejtimet që kini nevojë. Para lajmërimi fundit për Korintasit, për shëndetjet. Faleminderit, motër Dornika, faleminderit e dashur. Para lajmërimet e fundit për Korintasit, për shëndetjet. A mendoni për sëri se ne kërkojmë të justifikojmë i para jush? Ne flasim për para Perëndis në Krishtin dhe të gjitha këto të dashur janë për ndërtimin tuaj. Sepse kam frikë se mos kur të vi nuk ju gjej si kundër kam dashur dhe se mos ju më gjeni si kundër nuk keni dashur. Se mos ka grindje, xhelozi, zemërime, rivalitet, përgojime, përshpëritje, fryrje ose trazira midis jush. Unë gatrova të dashur. E nisa pak më lartë. Kjo është e treta herë që vite kjo. Çdo gjë do të qëndrojë me gojën e 2-3 dëshmimtarve. E thash edhe më parë, kur isha i pranishëm te ju për të dytën herë dhe po e them tani që jam larg jush. Po u shkruaj atyre që kanë më katuar më përpara dhe të gjithë të tjerëve, se po të vi përsëri, nuk do të kursej njeri, sepse ju kërkoni prov të Krishtit që flet në mua. Dhe ai s'është i dobët nda jush, por është i fuqishëm ndër ju. Po, Zot, je i fuqishëm ndër ne, o Zot. Sepse ai u kryqëzua prej dobësis, por rom prej fuqisë Perëndis. Sepse edhe ne jemi të dobët në te, por do të rojmë me te prej fuqisë Perëndis ndaj nesh. Kur ne jemi të dobët, përshëndetje, motre Elvira. Faleminderit, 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 bekime pa fund. Hetoni veten tuaj, a jeni në besim, provoni veten tuaj, apo nuk e njihni veten tuaj se Jezu Krishti është në ju, veç në qofshit të paprovuar. Por unë shpresoj, se do t'a njihni se ne nuk jemi të paprovuar, por i lutemi Perëndis që të mos bëni ndonjë të keqe, jo që të dukeni të provuar, por që të bëni ju të mirën, e neve le të jemi të paprovuar, sepse nuk mund të bëjmë gjë kundër së vërtetës, por për të vërtetën.
Do lutemi, motra Adelina. Sepse ne gëzohemi kur jemi të dobët, por ju jeni të fortë, por për këtë edhe lutemi për ndreqen tuaj. Prandaj i shkruaj këto gjëra, kur jam larg jush, që kur të jemi pranishëm të mos sillemi prerë, sipas autoritetit që më ka dhënë Zoti, për të ndërtuar e jo për të prishur. Së fundi o vëllezër, gëzohuni dhe ndrequni. Ngushëllohuni, ini në një mendje, jetoni në paqe dhe Perëndia i dashurisë dhe i paqes do të jetë me ju. Përshëndeteni njëri tjetrin me puthjen e shenjtë. Të gjithë shenjtorët ju përshëndesin. Hiri i Zotit Jezu Krisht, dashuria e Perëndisë dhe bashkësia e Frymës së Shenjtë qofshin me ju të gjithë. Të lutem o Atë, në emër të Jezusit, unë sjell përpara fronit tënd të çmuar Adi Adelinën. Bekoje këtë motër o Zot, largo çdo dhimbje nga ajo o Zot, la e pastroje me gjakun tënd të çmuar o Zot. Ri për të rija shpirtin o Zot. Ri për të rija të gjitha qelizat o Zot. Shpall gjakun tënd të çmuar o Jezus në kjo motër. Në çdo organ i saj, në jeta e saj, në shëndeti i saj, në familja e saj. Bekoje, o Zot, çdo plan i të ligut mos të ketë sukses, o Zot, në jetën e saj, në shëndetin e saj, në familjen e saj. Largo çdo frymë dhimbje nga kjo motër, o Zot. Unë ta dorëzoj ty këtë motër, o Zot. Ristauroje shëndetin e saj, o Zot. Ristauroje jetën e saj, o Zot. Bekoje, Zot, në të gjitha drejtimet që ka nevojë, o Zot. Të lutem, o Zot, gjej një pun të lehtë, o Zot, deri sa ta rimari veten, o Zot. Gjej një pun të lehtë, o Zot, me pak orë, që mos lodhet shumë edhe me shumë financat të bolshme, o Zot, që të ketë kohë dhe të shërbej ty, o Zot. Unë ta dorëzoj ty këtë motër, o Zot. Amen, e emër të Jezusit. Mos u mërzit, motër Adi Adelina, Zot jesh me ty, kur Zot jesh me ty, kush mund jetë kundër, asnjë. Zoti është me ju të gjithë motra dhe vëllezër. Zoti ju do pa kushte. Zoti ka planet mrekullueshme për jetën tuaj dhe për familjen tuaj. Zoti tonë është besnik, është i gjallë. Të bekuar unë dje isha nga të ruar, kur rini live ju edhe në një kur harroj ju, ma kujtoni ju, dje ishte data 7 edhe unë thash që është data 8 edhe lexova fjalët e urta 8 edhe psalmin 38. Sot do lexoj psalmin 37 që e kisha për dije edhe fjalët e urta 7 që kisha për dije, se 8-ën i kam thënë dije. Psalmi 37. Siguria e atyre që kanë besim të Zoti dhe pasiguria e njerëzve të këqij. Na bëj ta kuptojmë fjalën tënde të gjallë, o Shpirti i Shenjtë. Eja Shpirti i Shenjtë, eja Shpirti i Shenjtë. Ti na bëj ta kuptojmë fjalën tënde, o Zot. Mos u dëshpëro për shkak të njerëzve të këqij. Mos kis mirë ata që vreprojnë me ligësi. Po, motra dhe vëllezër, mos u dëshpëroni kur njerëzit janë të këqi. Mos kini smirë për ata që veprojnë me ligësi. Vetëm falini dhe bekojni dhe lutuni për ta. Bekime, motër Liliana, të dua shumë me dashurinë e Krishtit, ty dhe motrat e vëllezërit e tjerë. Zoti të bekoft pa fund, Zoti bekoft ty, fëmijët tënd, familjen tënde, fisin tënd, bekime pa fund, pa fund për të gjithë. Ju jini margaritar në sytë e Zotit, ju jini të çmuar në sytë e Zotit. Zoti është me ju, do u plotësoj çdo dëshirë të zemrave tuaja. E nesërmja do jetë më e bukur se e sotmja dhe çdo ditë do jetë akoma më e bukur për ju dhe për familjet tuaja.
Edhe Jezusi tha, në botë do të kini mundime, por merë një zemër se unë e munda botën. Dhe ne do marim zemër, motra dhe vlezër. Do kemi vështirësi, do kemi momentet keqe, por ne kemi armën më të fuqishme, ne kemi lutjen, ne kemi Zotin. Me Zotin do korim vetëm fitore. Sepse ata shpejt do të kositen si bari, do të thajen si bari blert. Zoti thot që mos u dëshpëroni për shkak të njerëzve të këqij. Mos kini smirë ata që veprojnë në ligësi, sepse ata shpejt do të kositen si bari, do të thajen si bari blert. Zoti thot që ata që janë të ligj do t'i kositi Zoti. Ki besim tek Zoti dhe bëj të mira, bano vendin dhe shto besnikërinë. Zoti na kërkon që neve të sillemi mirë, të veprojmë mirë, ta duam njëri tjetrin por si vetveten, të bëjmë vetëm të mirën, të bëjmë vetëm të drejtën, ashtu siç i pëlqen Zotit. Edhe shtoje besnikërinë, thot Zoti, ta shtojmë besnikërinë te Zoti. Të jemi besnik Zotit. Ta duam Zotin me gjithë shpirtin, me gjithë zemër. Ki besim të Zotit dhe bëj të mira, bano vëndin dhe shto besnikërinë. Gjej kënaqësinë tënde në Zotin dhe ai do të plotësoj dëshirat e zemrës sate. Sa e bukur ky varg, motra dhe vëllezër. Mjafton që ne të kemi besim në Zotin dhe Zoti do na plotësoj të gjitha dëshirat e zemrave tona. Vendose fatin ten tek Zoti, ki besim tek ai dhe ai ka për të vepruar. Po, Zot, meri ti barët tona, o Zot, meri ti barët e motrave të vlezërve, o Zot, kujdesu ti për çdo detaj, o Zot, për gjithse cilin, o Zot. Sa i mrekullueshëm është Zoti jonë, vendoseni fatin tek Zoti, thot, kini besim tek ai dhe ai ka për të vepruar. Mjafton që ne t'ja dorëzojmë Zotit të gjitha barët tona dhe Zoti do veproj. A i do të bëj të shkëlqej drejtësia jote, si drita dhe ndeshmëria e saj, si mesdita. Zoti do bëj që të shkëlqej drejtësia jonë, dhe drita jonë dhe ndeshmëria si mesdita. Mirë mbrema, motër Xhevaire. Bekime pa fund e dashur për ty dhe familjen tënde. Zoti të bekoft pa fund, Zoti bekoft punën e duarve tënde, familjen tënde, martesën tënde. Bekime pa fund, motra dhe vëllezër. Vullneti Zoti të bëf në jetët tuaj, në familjet tuaja. Rri në heshtje para Zotit dhe prite atë, mos e hidhëro për atë që i shkojnë mbarë punët e veta, për njeriu që ndjek planet e të këqija. Zoti thot, si, kur lutemi, duhet rrim në heshtje dhe të presim Zotin. Dhe mos hidhërojemi kur të tjerve ju ecin punë të mbarë, dhe për njeriu e keqë që ndjek planet e ti të këqija. Zoti thot mos kemi zilin, edhe ne të bëjmë të drejtë, ne të jemi të përullur, e të bëjmë më të mirën, e mos kemi zili kur të tjerë cilën keqe dhe nuk duhet të marim shembull vetëm nga të mirët, e të bëjmë vetëm vulletin e Zotit, edhe mos shikojmë ata që bëjmë keqë. Hiq dorë nga zemërimi dhe lere për buzjen, mos u dëshpëro, kjo do të çonte ty të bëjet keqen. Zoti thot që ne ta heqim zemërimin dhe ta lem për buzjen. Mos dëshpërohemi, thot Zoti, se kjo do na çonte që të bënim të keqen. Po, motra dhe vëllezër, neve kur jemi të mërzitur, mendja jonë mendon keq, veprojmë keq, acarohemi, sillemi keq, themi nga goja jonë në një fjalë që nuk duhet, edhe kështu largohemi nga Zoti. Në çdo moment, për shembull, kur jemi të mërzitur, të themi
paqja e Zotit është me mua, unë jam e gëzuar, unë jam e lumtur, të shpallim gjëra të mira që të marrim paqen. Sepse njerëzit e këqij do të shfarosen, por ata që shpresojnë te Zoti do të bëhen zotër të tokës. Po, motra dhe vëllezër, Zoti nuk e do të keqin, Zoti do të drejtin, të mirin, të ndershmin. Zoti shikon vetëm zemrat tona, motra dhe vëllezër. Nuk shikon as diplomat, nuk shikon as pasurit. Zoti do vetëm zemrën tonë që ta duam Zotin, dhe të tjerat Zoti do na japi si dhuratë. Njerëzit e këqij do të shfarosen, thot Zoti, por ata që shpresojnë te Zoti do të bëhen zotër të tokës. Dhe ne që e duam Zotin dhe shpresojmë te Zoti, do të bëhemi zotër të tokës. Zoti na e ka premtuar, Zoti është i drejtë dhe besnik. Zoti mban premtimet e veta. Të gjitha ato që na ka premtuar Zoti do bëhen. Edhe pak dhe i pabesi nuk do të jetë me, por ti do të kërkosh me kujdes vendin e ti, dhe ai nuk do të jetë me. Zoti thot që të pabesit po e vjen fundi, thot Zoti, dhe do marrë dënimin e merituar, por ne që besojmë në Zoti dhe që jemi të drejtë, Zoti do na bekoj pa fund. Përshëndetje, motër Mina, bekime e dashur për ty dhe familjen tënde. Vullneti Zotit u bëf në jetën tënde, në familjen tënde. Shpallgjakun e Krishtit mburoj në ty dhe në të gjithë motrat e vëllezrit. Por zemër butët do të zotërojnë tokën dhe do të gëzojnë një paqe të madhe. Të lutem o Zot, zbuti zemrat tona o Zot, pastroj zemrat tona o Zot, krijoj një zemër të pastër tek ne o Zot. Që ti meritojmë bekimet e tua, o Zot. Na bëj të drejtë, o Zot. Na bëj të përulur, o Zot. Na fal, o Zot. Na fal, o Zot, për mëkatet tona, o Zot. I pabesi komploton kundër të drejtit dhe kërcëllin dhëmbët kundër ti. Po, motra dhe vëllezër, i pabesi gjithmonë është kundër të drejtit, por mjaftojnë që Zoti e do të drejtin. Ne nuk do kemi frikë nga vdekatarët. Ne i kemi shpresat në Zoti. Ne duhet kemi frikë vetëm nga Zoti. Dhe t'i kërkojmë Zotit që t'na mësoj si t'jemi të drejtë, si t'jemi të përullur, si të bëjmë vulletin e ti. Kur Zoti është me ne, askush nuk mund t'jetë kundër nesh. Zoti qesh me te, sepse e sheh që vjen dita e ti. Zoti qesh me të pabesin, sepse e sheh që vjen dita e fundit e ti. Të pabesët kanë nxjerrë shpatën dhe kanë nderur harkun e tyre për të rrëzuar të mirin dhe nevojtarin, për të vrarë ata që ecën drejt në rrugën e tyre. Të pabesët kanë nxjerrë shpatën dhe kanë nderur harkun e tyre për të rrëzuar të mirin dhe nevojtarin, për të vrarë ata që ecën në rrugën e tyre. Shpata e tyre do të hyjë në zemrën e tyre dhe harqet e tyre do të thyen. Vlen më tepër e pakta e të drejtit se sa bolleku i shumë të pabesëve. Zoti vlerëson më shumë zemrën tonë të drejtë dhe atë që e bëjmë me zemër, sepse se sa bollekun e të pabesëve. Bekime, motër Raimonda. Zoti i njeh ditët e njerëzve të ndershëm, dhe trashëgimia e tyre do të vazhdojë për jetë. Zoti i njeh zemrat tona. Zoti i di mendimet tona, i sheh veprimet tona. Zoti sheh gjithçka. Zoti nuk i shpëton asgjë. Zoti është me njerëzit e ndershëm, me të drejtët, dhe trashëgimia tonë, thot Zoti, që jemi të drejtë, do të vazhdoj për jetë. Ata nuk do të ngatërrohen në kohën e fatkeqësisë dhe në ditët e zisë do të ngopen. Zoti thot që ne të drejtët
që ecim në rrugën e drejtë Zotit, nuk do të ngatërrohemi në kohën e fatkeqësisë. Dhe në ditët e zis, në ditët e vështira, ne do të ngopemi, thot Zoti, na premton. Faleminderit, motre bekuar, të dua shumë e dashurin e Krishtit, ty dhe të gjithë motrat e vlezrit. Zoti e bekoft kishën e ti, Zoti na bekoft e na përdor të fuqishëm për lavdit e emrit të ti. Zoti ju në është i mirë, Zoti ju në është i bukur, Zoti ju në është i drejtë, Zoti ju në është besnik. Shpata e tyre do të hyjë në zemrën e tyre dhe harqet e tyre do të thyen. Por të pabesët do të vdesin dhe armiqtë e Zotit do të konsumohen dhe të bëhen tym si dhjami qengjave. Të pabesët do vdesin, thot Zoti. Dhe armiqtë e Zotit do të konsumohen dhe të bëhen tym si dhjami qengjave. I pabesi merr hua dhe nuk e kthen, por i drejti ka mëshirë dhe dhuron. I pabesi nuk është korrekt, thot Zoti. Merë borç edhe nuk i kthen, por i drejti, ne dhe unë e shikoj dhe vetë, si kur 100 lek të kemë në supermarketi ose në pazari, më rri mendja atje deri sa vetë ta laj borxhi, nuk jam e qetë ose i them, më mirë kur marë domate, kastraveca dhe ndo njerës jemi të gjithë ju ka ndodhur besoj, aq leki në xhep mbarohen, unë i them më mirë hiqe një domate, një kastravec, që mos kem borsh, mos më rri mendja atje. Sepse të bekuarit nga Zoti do të trashëgojnë tokën, por ata që janë mallkuar prej ti do të çfarosen. Sepse të bekuarit të Zotit do të trashëgojnë tokën, por ata që janë mallkuar prej ti do të çfarosen. Kë bekon Zoti është i bekuar, kë mallkon Zoti do çfaroset, të liqt do çfarosen, kurse të drejtët, Zoti ka shumë premtime për ne. Ne do të trashëgojmë tokat. Ne do të jetojmë me luk floriri, Zoti ka shumë do ndodhin mrekullira për të drejtit. Qofshim të zgjedhurit e Zotit. Hapat e njeriut i drejton Zoti, kur ati i pëlqejnë rrugët e ti. Drejtoj hapat tona, o Zot. Drejtoj hapat tona, o Zot. Drejtoj mendje tona, o Zot. Drejtoj zemra tona, o Zot. Na mëso, o Zot, si të bëjmë vullnetin tënd, o Zot. Na mëso ti, o Zot, pandimën tënde, o Zot, ne jemi të humbur, o Zot. Na ndihmo në dobësitë tona, o Zot. Na drejto në rrugën tënde të drejtë, o Zot. Por kur njeriu rrëzohet, nuk shtrihet për tokë, sepse Zoti e mban për dore. Kur ne do rrëzohemi, kur ne rrëzohemi, Zoti na ngre dhe ngrihemi akoma fuqishëm, motra dhe vëllezër, sepse Zoti na mban për dore. Faleminderit o Zot, që ti nuk na braktis kur, që ti nuk e lëshon kur dorën tonë o Zot, i lëvduar qoftë emri yt o Zot. Unë kam qenë fëmijë dhe tani jam plakur, por nuk e kam parë kur në drejtim të braktisur dhe pasardhësit e ti të lypin bukë. Zoti është me të drejtin. Kur nuk e kam parë të drejtin, thotë braktisur dhe të lypi buk. Zoti është me të drejtin. Kur ne duam Zotin me gjithë zemër, me gjithë shpirt, dhe ja dorëzojmë barët dhe i kërkojmë Zoti, kush kërkon, i jep. A i ka mëshirë dhe jep kur do erë hua dhe pasardhësit e ti janë në bekim. Largohu nga e keqja dhe bëj të mirën dhe do të kesh një banesë të përjetshme. Haleluja, Jezus.
Na mbaj lart mëkatit o Zot. Na mëso o Zot si të bëjmë të mirën o Zot. Na mëso o Zot si të bëjmë vullnetin tënd o Zot. Na mëso ti o Zot. Na drejto ti o Zot. Drejtoj hapat tona o Zot, mendjet tona o Zot, zemrat tona o Zot. Sepse Zoti e do drejtësinë dhe nuk ka për t'i braktisur kur shenjtorët e tij. Ata do të ruhen për jetë, ndërsa pasardhësit e të pabesve do të çfarosen. Oh, faleminderit o Zot, faleminderit o Zot për premtimet e tua. Zoti na donë të drejtëve. O Zot, na bëj të drejtë si qielli i tij o Zot. Pastroi zemrat tona o Zot. Na pastro, o Zot, dhe ne do t'jemi të pastruar, o Zot. Na beko dhe ne do t'jemi të bekuar, o Zot. Na falë, o Zot, na beko, o Zot. Të drejtë do të trashëgojnë tokën dhe do të banojnë gjithë një mbi te. Faleminderit, o Zot, për premtimet e tua. Të drejtë do të trashëgojnë tokën, thot Zoti, dhe do të banojnë gjithë një me Zotin. Amen, o Zot, qofshim të zgjedhurit e tu, o Zot. Na ndihmo, o Zot, pastroj zemrat tona, o Zot, që kur të vish të jemi gati, o Zot. Na mëso si të bëjmë vullnetin tënd, o Zot. Na ndihmo të ecim në rrugën tënde të drejtë, o Zot. Nga goja e të drejtit del dituri dhe gjuha e ti flet për drejtësi. Po, motra dhe vëlezër, i drejti flet vetëm për drejtësi, bën vetëm të mirën, na jep diturin tënde, o Zot, na jep menqurin tënde, o Zot, na mëso, o Zot, si t'jemi të dashur, o Zot, si t'jemi të drejtë, o Zot, na bejtë për ullur, o Zot. Ligji i Perëndisë së ti është në zemrën e ti, hapat e ti nuk do të lëkunden. Ligji i Zotit është në zemrat tona, motra dhe vëllezër, dhe hapat tona nuk do të lëkunden kur, motra dhe vëllezër. I pabesi përgjon të drejtin dhe përpiqet ta vrasë. Zoti nuk do ta lërë në duart e ti dhe nuk do të lejoj që të dënohet kur të gjykohet. Zoti është me ne, motra dhe vëllezër, dhe do t'jetë me ne gjithmonë. Jemi te psalmi 37, motër Donika, në vargu 33. Të pabesët, motra dhe vëllezër, na përndjekin dhe duan që të na vrasin. Por Zoti na mbron si bebën e syrit. Kush e prek të drejtin, Zoti nuk e lejon. Zoti na do pa kushte. Zoti mbron bijtë e tij, nuk i lejon t'i afrohet asgjë. Ki shpresë të patundur te Zoti dhe ndiq rrugën e tij. Dhe ai do të lartojë me qëllim që ti të trashëgosh tokën, kur të pabesët jenë çfarosur, ti do ta shikosh. Faleminderit o Zot. Ti je shpresa jonë e vetme o Zot. Zoti thot, ndiq, ki shpresë të patundur te Zoti thot, dhe ndiq rrugën e ti. Kur ne motra dhe vëllezër, ta kemi shpresën vetëm te Zoti dhe të ndjekim rrugën e ti dhe të zbatojmë urdhërimet e ti, Zoti do na lartësoj me qëllim që të trashëgojmë tokën dhe të pabesët, kur të jenë shfarosur, ne do t'i shikojmë motra dhe vëllezër. E pash njeri unë e pushtetshëm dhe të furishëm të begatohet si një pemë e gjelbër në tokën e ti të lindjes. Por pastaj u zhduk dhe ja, nuk është me, e kërkova, por nuk e gjeta me. Zoti thot, kush është i përullur do të lartësohet, edhe kush është mëndje madh do të ulet. Zoti të drejtin edhe të përullurin e ngre, kursa ju që është i lartësuar dhe mëndje madh, Zoti e ul. Ki kujdes për njeriu në ndershëm dhe këqyr njeriu në drejt, sepse ardhme e këti njeriu do të jetë paqja.
Haleluja Jezus, haleluja Jezus. Sa na premton Zoti, o Zoti mrekullueshëm. Zoti thotë që për njeriu në ndershëm duhet të kemi kujdes që si të sillemi me njerëzit e ndershëm dhe të drejtë, sepse ardhmja e të ndershmëve dhe të drejtëve do të jetë paqja, në qoftë se ne zbatojmë urdhërimet e Zotit, bëjmë vullnetin e Zotit, ndjekim rrugën e Zotit dhe ne do të kemi paqe. Po, motra Elvira, Zoti jonë është i mrekullueshëm, i gjallë, Jezusi po vjen, motra dhe vëllezër. Por shkelësit do të shkatërrohen të gjithë, në fund të pabesët do të dërmohen. Të gjithë ata që shkelin urdhërimet e Zotit dhe nuk sillen keq, vrasin, presin, vjedhin, nuk zbatojnë urdhërimet e Zotit, do të shkatërrohen të gjithë dhe në fund të pabesët do të dërmohen, thotë Zoti. Por shpëtimi të drejtëve vjen nga Zoti. Ai është kështjella e tyre në kohën e fatkeqësisë. Po, Zoti është shpëtimi të drejtëve. Zoti na donë të drejtëve. Zoti është kështjella jonë në kohën e fatkeqësisë. Dhe Zoti i ndihmon dhe i çliron nga të pabesët dhe i shpëton, sepse kanë gjetur shtretë tek Ai. Të gjithë ne që kërkojmë shtretë tek Zoti, Zoti na çliron nga të pabesët dhe na shpëton. Mbarovi Psalmi 37. Tani do kalojmë në fjalët e urta 7. Velpërit e gruas që shkel kurorën dhe pasojat e saj vdekje prurse. Biri im, ruaj fjalët e mia dhe urdhërimet e mia në veten tënde. Amen, o Zot, s'ka liti në mendje tona, o Zot, fjalën tënde të gjallë, o Zot. Ruaj urdhërimet e mia dhe ke përjetuar, ruaj mësimet e mia si bebja e syve të tu. Zoti na thot që të i ruajmë urdhërimet e Zotit dhe kemi për të jetuar gjatë, të i ruajmë mësimet e Zotit si bebja e syve tanë. Lidhi ndër gishta, shkruajmë mbi tabelën e zemrës sate, o Zot. Mbaj në zemrën tonë, o Zot, fjalën tënde të gjallë, o Zot. Thuaj diturisë. Ti je motra ime dhe quaj e shok gjykimin. Zot, na jep diturin të ndë, o Zot, na jep menqurin të ndë, o Zot. Me qëllim që të të ruajnë nga gruaja e tjetrit, nga gruaja e huaj që përdor fjalla e katare. Nga dritarja e shtëpisime shikoja në përparmakët prej hekuri. Dhe pash midis budallënjve dallova mirë të rinjve një djalë të ri që s'kishte gjykim, që kalonte në porrug pranë qoshes së gruas së huaj dhe drejtohej nga shtëpia e saj. Në musk, kur po ngryste dita, ndërsa zbriste nata e zezë dhe errët, i doli përpara një grua e veshur si prostitut dhe dinake. Ajo është turbulluese dhe provokuese dhe nuk diti mbaj këmbët në shtëpinë e saj. Herë mbi rrugë dhe herë mbi sheshet që ndronë në pritë të çdo qoshe. Kështu e zuri dhe e puthi, pastaj me paturpësi tha, duhet të bëja flijimet e falënderimit, pikërisht sot i plotësova zotimet e mia, prandaj të dola para që të kërkoj dhe të gjeta. E zbukurova shtratin tim me imbulesi si xhade, me li të ngjyrosur nga Egjipti, e parfumosa shtratin tim me mirë dhe aloe dhe me kanel. E jani të dehemi me dashuri deri në mëngjes, të kënaqemi në qefe dashurie.
sepse burri im nuk është në shtëpi, por ka shkuar në një udhëtim të gjatë. Ka marrë me vete një thes të vogël me para dhe do të kthehet në shtëpi vetëm kur të jetë hëna e plotë. Ajo e mashtroi me fjalë bindse, e tërhoqi me ëmbëlsinë e buzëve të saj. Ai e ndoqi pa më dyshje, si një ka që shkon në thertore, si një i lidhur në dënimin e budallajt. Deri sa një shigjet nuk i shpon mëlçin, a i nëziton si një zok, pa ditur që një lak e shngritur kundër jetës të ti. Prandaj bite mi, më dëgjoni, kushtoj një kujdes fjalëve të gojësime. Zemra jote të mos shkoj pas rrugëve të saj, mos devijo në përshtigjet e saj, sepse ka rëzuar shumë të plagosur për vdekje, dhe tëra ata që ajo ka vrar ishin burat fort. Shtëpia e saj është rruga e Sheolit, që zbret në thellësitë e vdekjes. Të lutem o Zot, na mbaj larkë mëkatit o Zot, mos na lejo o Zot të bijem në tundim. Faleminderit o Zot, faleminderit o Zot për këtë kohë. Faleminderit o Zot për fjalën tënde të gjallë o Zot. S'ka liti në mendjet tona o Zot ato që lexuam. I bekuar qoftë emri yt o Jezus. T'falenderojmë o Zot. Falenderojmë o Zot për gjithçka ke bërë, po bën dhe do bësh për ne dhe për familjet tona. Na beko o Zot të gjitha drejtimet që kemi nevojë o Zot. Bekoj jetët tona, o Zot, martesat tona, o Zot, shëndetin tonë, o Zot, fëmijet tanë, o Zot, burat tanë, o Zot, nuset e vëlezërve tanë, o Zot. Vullneti ju të beftë, o Zot, në jetët tona të familjarve tanë. Haleluja, Jezus, ti e i mrekullushëm, o Zot, mirësia jo të zgjatë për jetë, o Zot, ti e i mirë, o Zot, ti e besnik, o Zot. Të duam, o Zot, me gjithë shpirtë e me gjithë zemër, ta adhurojmë, o Zot, drejtoj hapa tona, o Zot, mendjen tona, o Zot, zemra tona, o Zot. Kujdesu për ne dhe për familje tona në çdo detaj, o Zot. Na bejt për ulur, o Zot, na bejt të drejt, o Zot, krijo një zemër të pastër tek ne, o Zot. Ne të duam, o Zot, ne jemi të dobët, o Zot, na forco, o Zot. Na bekon të gjitha drejtimet që kemi nevojë, o Zot. Kujdesu për ne dhe për familje tona, o Zot. Bekoj kishën tënde, o Zot. Bekoj të gjithë pastorët, pastoret, motrat, vëllezërit, o Zot, që ndajnë fjalën tënde, o Zot. Përdori të gjithë fuqishëm për lavdi të emrit tënde, o Zot. Amen, e emër të Jezusit. Motrat bekuara, po patët në një kërkes lutje, mund të ma thoni. Nuk e di, motër Donika. Amen, motër e fije. Motër Lindita, si je e bekuar? Lavdi Zotit e pash, Zoti ju në shimre kulushë, motër Lindita. Zoti ju në shimre kulushë. Lavdi Zotit, motër e bekuar. Lavdi Zotit, Zotin a suprizon çdo ditë. Lavdi Zotit, Zoti shpëtoftë çdo ditë më shumë, Zoti i falte dhe i bekoftë gjithë, Zoti pasë më shirë për të gjithë. Lavdi Zotit, faleminderit o Zot që ne jemi bite tu, faleminderit o Zot që emra tanë janë të shkruar në librin e jetës. Ati im që je në qellë, u shenjë të roftë emri ytë, artë mbretëria jote, u beftë vullneti ytë si në qellë ashtu dhe në tokë.
bukën tonë të përditshme na i jep në sot. Na i fal fajet tona ashtu si ne ja falim fajtorve tanë. Dhe mos na lejo të bijem në tundim, por na çliro nga i liku. Sepse jotja është mbretëria, fuqia e lavdia. Për jetë, amen. Të lutem o atë, në emër të Jezusit, unë sjell për para fronit tënd të çmuar motër e fije. Bekoje motër e fije o sot, bekoje martesën e saj o sot, bekoje fëmijët e saj o sot. Largo çdo frym nga ajo shtëpi që ty s'të pëlqen o sot. Jepu paqe o sot, jepu harmoni o sot, jepu gëzim o sot, bekoje shëndetin e tyre o sot, bekoje financat e tyre o sot. Unë nuk e njoh motër e fijen o sot, por ti e njeh shumë mirë o sot. Unë ta dorëzoj ty këtë motër o sot. Unë ta dorëzoj ty familjen e saj o sot. Kujdesu ti për çdo detaj o sot. Unë shpall gjakun tënd të çmuar Jezus mburoj në familjen e saj, në martesën e saj, në fëmijët e saj. Laj pastroj me gjakun tënd të çmuar o sot. Shëroj zemrat e tyre o sot, shëroj mendjet e tyre, trupat e tyre o sot. Gëzoja u zemrat o sot. Plotësoj në çdo dëshirë që kanë o sot. Përgjigju lutjeve të tyre o sot. Fali bekoj o sot. Drejtoj ti hapat e tyre, mendjet e tyre, zemrat e tyre o sot. Amen, emër të Jezusit. Po, motër e fije. Zoti nuk na braktis kur. Zoti nuk na i fshe kur fytyrën e ti. Zoti nuk na i lëshon kur dorën ton. Mirë mbrëma, motër Vida, bekime pa fund e dashur për ty dhe familjen tënde. Zoti u bekoft të gjithë dhe motra dhe vlezër, në të gjitha drejtimet që krinë nevojë. Çdo ditë do jetë akoma më bukur për ju edhe për familjen tuaj në emër të Jezusit. Zoti ju do pa kushte. Zoti ka plane të mrekullueshme për jetën tuaj dhe të familjarëve tuaj. Po Zoti është besnik. Zoti i dëgjon lutjet tona. Zoti thotë jam një lutje larg jush. Zoti thotë kërkoni dhe do të gjeni, lutuni dhe do t'u jepet. Zoti ju bekoft akoma më shumë çdo ditë e më shumë motër lindita. Zoti derdh me bollek, financa dhe gjithçka u nevojitet. Zoti mbush plot xhepat tuaja, frigoriferin tuaj. Zoti derdh gjithë bekimet e ti mbi familjen tuaj, e mbi familjen e motrave dhe vëllezërve të tjerë. Zoti bekoft jetët tuaja, shëndetin tuaj, financat tuaja, martesat tuaja, në të gjitha drejtimet. Po motër lindita, ne kemi vendosur të ndjekim Jezusin dhe mbrapa nuk thehemi. Me Zotin do korrim fitore, kur Zoti është me ne, kush mund tjetë kundër, asnjë. Zoti do na bekoj çdo ditë më shumë, Zoti për ne i ka të gjitha bekimet. Zoti na do pa kushte. Ne kemi një Zot të gjallë, ne kemi një Zot të mrekullueshëm. Mirëmbrëma dhe bekime vlla Nardi. Zoti të bekoft vlla. Zoti bekoft jetën tënde, shëndetin tënd, punën e duarve tënde. Po motër lindita, Zoti jone është besnik. Zoti jone është i mrekullueshëm, i bekuar qoftë emri i Zotit tonë. Zoti mos na i lëshoft kur dorën, Zoti mos na i fsheft kur fytyrën e ti. Zoti na falt për çdo mëkat,
Zoti na beft të drejt, të përullur. Zoti na dhe në dashuri për njeri tjetrin. Ska gje vlanardi, Zoti i falte dhe i bekof të gjithë. Ne do t'i falim e do t'i bekojmë vlanardi, edhe ata që na sillen keq. Se dhe neve bëjmë mëkate çdo ditë, por Zoti na fal. Kur ne na fal Zoti, e ne duhet t'i falim ata që na lëndojnë e na mërzitin. Se po mos i falem ne ata që na lëndojnë, as Zoti nuk na fal neve. Ai është kushti i parë i Zotit. Edhe lutja që është na i fal fajet tona, ashtu si ne ja u falim fajtorëve tanë. Edhe ne fajtore më katar jemi vla Nardi. Po vla Nardi, Zoti është besnik. Gjithmonë kur e thrasim Zotin edhe e kërkojmë Zotin, Zoti nuk thot asnjëherë nuk kam kohë. Zoti na përgjigjet të gjithve. Zoti është me ne në çdo moment. Po vlanardi, po vlanardi, Zoti na dhën një zemër false. Nuk është e lehtë, të gjithë i përjetojmë ato që ka momente që zemra jonë forcohet, por do t'i lutemi Zotit që t'na japi një zemër false. Duke i falur të tjerët, ne ndihemi mirë dhe për vete, edhe nuk pengojmë bekimet e Zotit për ne. Se ne kur kemi mos falje, Zoti largohemi nga Zoti. Nuk mund t'jemi afër Zotit kur ne nuk kemi mos falje. Duke i falur të tjerët, Zoti na fal ne dhe na afrohemi çdo ditë më shumë me Zotin. Zoti na dhën një zemër false. Se jo se është e lehtë, ne si mish, nga ana njerëzore nuk është e lehtë, të gjithë e kemi provuar. Çdo ditë luftojmë me ato gjëra. Ka momente të vështira që por po vllanardi, kur Zoti na fal, kur ne i falim fajtorët tanë dhe ata që na lëndojnë, Zoti na fal ne dhe afrohemi me Zotin edhe Zoti derdh bekime mbi ne. Kur ne kemi mos falje, jemi larg Zotit. Po, motër Lindita, nuk duhet gjykojmë të tjerët. Zoti na falt dhe na bekoft, Zoti na dhën një zemër false, Zoti na dhën një zemër të drejtë, Zoti na beft të përsosur ashtu siç është vetë. Ska gje vllanardi, gjithse cili, Zoti thot, kush gjykon do të gjykohet, kush bekon do të bekohet. Një ditë do japim llogari vëllanardi para Zotit edhe do të bekohemi ose dënohemi sipas veprimeve tona. Po u penduam, Zoti na fal dhe na bekon. Kush jemi ne? Zoti është gjykatësi jon. Sido që të jetë, ne duhet t'i adorojmë Zotit edhe Zoti e di vetë pastaj. Zoti është gjykatësi jon. Ne vetëm duhet t'i falim dhe t'i bekojmë. E duhet t'i adorojmë Zotit. T'i themi Zot, kshu është problemi im, unë e fal dhe e bekoj e t'adorojoj ty. Ti vepro tani si të duash. Zoti ka zgjidhje për çdo gjë. Ju bekoj në emër të Jezusit, ju uroj një mbrëmje të qetë, edhe nesër një javë të bukur, Zoti e bekoft punën e duarve tuaja, kush kërkon punë të gjejë,
Zoti dert ujin e gjallë mbi ju dhe familjet tuaja. Bekime, bekime pa fund. Ju përqafoj me dashurinë e Krishtit, ju dua shumë, por Zoti ju do akoma më shumë. Amen, motër shpresa, Zoti pas të mëshirë për të gjithë, Zoti na bekoft dhe na falë të gjithëve. Amen, bekime pa fund, pa fund, pa fund, ju dua shumë, mbremje të qetë edhe të bukur. Zoti ju plotësoft çdo dëshirë të zemrave tuaja, vullneti Zotit u bëf në jetët tuaja dhe në familjarët tuaj. Bekime, bekime.